Mrizizanave merr medaljen nga ambasadori i Republikës Italiane, Cavaliere della Stella d'Italia. Shpesh në shkollë më quanin hutaq sepse humbja me mendimet dhe ëndrat e mia, fatkeqësisht nuk arrita ta mbaroj as shkollën e mesme, sepse ishin kohët pas 1997-s dhe ika në Itali 15 vjeç por ja që ja blejti të jesh ndërrimtar. I privilegjuar për medaljen dhe titullin më të lartë që mund t'i jepet një shtetas i jo italian, nga ambasadori i Republikës Italiane, Cavaliere della Stella d'Italia. Kjo medalje nuk është e imja, por është Antonit vëllait tim, është e familjes time të mrekullueshme, është e bashkëpunëtorve, fermerve dhe miqve klientëve, por sidomos e gjithë miqve italian që kam pasur fatin t'i njoh kur isha në Itali, shkruan Altin Prenga në një postim në rrjetet sociale.